تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحاً. إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليمًا كثيرًا. أما بعد، قلنا أجيت لفدي أتكون بتم الله أتى لفدرهم دي شبريهم لفدي بريتي كركوين ديم دي بريتي كركوين فادية كركوين برويت أتك الله هنگا كيسي أفيت السون dhe nga të këqijat e veprave tona, ka udhëzon Allahu s'ka kushe devion, dhe ka devion Allahu s'ka kushe udhëzon. Dëshmoj se nuk ka të adhuruar të drejt përveç Allahut një, i cili nuk ka ortak dhe nuk ka rival, dhe dëshmoj se Muhamedi është rob dhe i dërguar i ti. Salavatet dhe selamet e shumta të Allahut qofshin për të, për familjen e ti dhe të gjithë shokët e ti, si dhe të gjithë ata që i ndjekin udhën e tyre deri në ditën e gjykimit. Mëtej, o Zotë ju në ti e i lartësuar dhe i pastër nga çdo emet, ne nuk dim asgjë pas asaj që na ke mësuar ti, në të vërtet ti e gjithdituri, i urti. O Allah, na bëj të dobishme atë që na ke mësuar, na mëso atë që na bën dobi, na shto diturin, na përmirëso gjendjen tonë në tërsi dhe mos na lartë mbështetur në vetët tona, asnjë qast. Vazdojmë me leximin e librit Al-Adabul Mufrad, të autorit Imam Ebu Abdillah Muhammed ibn Ismail Al-Bukhari, i lindur në vitin 194 dhe i vdekur në vitin 256 të Hijretit. Allahu e mëshiroft dhe e falt atë, i falt të gjithë dietarët e umetit, na falt ne prindrit tan dhe të gjithë muslimanët dhe muslimanet, besimtarët dhe besimtaret, të gjallët dhe të vdekurit. Jemi te një temë ku ka thënë autori rahimahullah, bab al-imbisatu ila an-nas. Do të thonë me qenë i hapur me njerëzit, ose me qenë i rehatuar me njerëzit. Ka thonë, haddethana Muhammed ibn Sinan, kala haddethana Fulejh ibn Suleiman, kal haddethana Hilal ibn Ali, an Ata ibn Yasar, kal lakitu Abdallah ibn Amrin, Abdallah ibn Amr ibn Asi radhiallahu anhuma, fakultu, أخبرني عن صفة رسول الله صلى الله عليه وسلم في التوراة. برام أكيد زنجير ترانسمتوني من بخاري رحمه الله نغا عطاء بن يسار نيا بر إمام ذات تابعين ذات وتاكوبا مع عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما ذا إثاش ما ترغو برشكريمينا بنعمرت صلى الله عليه وسلم وسا تلسيت اتيش يان برمندور نا تورات. Dhe ka thënë Abdullah ibn Amr, radhiallahu anhuma, ajal wallah, dhe më thënë, po, pasha Allahun, ka thënë, innehu le mausufun fit teurati bi ba'di sifetihi fil Kur'an. Pra, është përshkruar për nga meri sallallahu anhe sallim në teurat, me disa prej cilësive që është përshkruar në Kur'an. Ka thënë, ja e juhen nëbiju, inna arselnake shahidan wa mubeshiran wa nedhira, o, për nga merë, ne të kemi dërguar, si dëshmitar, përgëzues dhe paralajmërues, wa hirzan lil ummiyin, dhe si mbrojtje për analfabetët, anta abdi wa rasuli, ti je robi dhe i dërguari im, semmejtu kel mutawakkil, të kam quajtur el mutawakkil, dhe pastaj thot, lejse bi fadhin, wala ghalidhin, wala sakhabin fil aswaq, dhe më thënë që nuk është i asper, as i vrazd, dhe nuk është që bërtet në për tregje, wala jedfa'u bisseji e tisseji e, walakin ja'fu wa jaghfir, dhe nuk e këthen të keqen me të keqe, por fal. Wala njakbidahu Allahu ta'ala hatta juqime bihil millet el auja, bi enjekulu la ilaha illa Allah, dhe nuk do të amar Allahu atë, pra nuk do t'ja dërgoj vdekjen, derisa të drejtohet feja e shtrembruar, që njerëzit thonë, la ilaha illallah, nuk ka të adhuruar të drejt përveç Allahut. Wa jeftahu biha a'junen umjen, wa adhanen summen, wa kuluben gulfa. Dhe me këtë fej, pra të hapen syte verbruar,
dhe veshët e shurdhuar dhe zemrat e kyçura ose të mbyllura me drynjë. Në këtë temë që ka thënë babu imbisat ila nas, domethënë me qenë i hapur ose domethënë me sjellje të përshtatshme dhe të afërt me njerëzit. Kjo është fjalë e Abdullah ibn Amr ibn al-Asit radhiyallahu anhuma, i cili ka studiuar librat e Ehlul Kitab, edhe prandaj ka pyetur ky imam i Tabin dhe gjithashtu Ata ibn Yasar rahimahullah, e ka pyet për çka gjendet në Teurat për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, çka shkruhet në Teurat për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Dhe s'ka dyshim se librat e mëparshëm dhe secili pejgamber ka përgëzuar për ardhjen e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe gjenden shumë çështje në librat e mëparshëm që tregojnë për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, madje janë përshkruar edhe sahabët në librat e mëparshëm. Pra ka përgëzuar Allahu për ardhjen e pejgamberit më të mirë të njerëzimit dhe ka treguar se ata shoqëruesit e tij, gjenerata e tij, do të thënë janë gjenerata më e mirë e njerëzimit qysh më herët, do të thënë para se me kriju Allahu sahabët në këtë dunja, i ka lëvduar në librat e mëparshëm. Siç është për shembull në ajetin e surës Muhammed, ku ka thënë Allahu i lartësuar, Muhammedur Rasulullah, pra Muhamedi është i dërguari i Allahut, walladhina ma'ahu asidda'u 'ala al-kuffari ruhama'u bainahum, dhe ata që janë me të janë të vrazhët ose të vendosshëm, do të thënë me vendosmëri kundër mosbesimtarëve dhe të mëshirshëm mes veti, tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana. Do të thënë se ata në ruku dhe në sejdë duke e kërkuar knatësinë e Allahut, duke e kërkuar dhuntinë e Allahut dhe knatësinë e tij, simahum fi wujuhihim min athari sujud. Do të thënë dhe u vërehen shenjat në fytyrat e tyre nga gjurmët e sejdës. Ka thënë dhalika mathaluhum fi at-Tawrah. Do të thënë kështu janë përmendur në Teurat. Me këtë cilësi, pra janë përmendur sahabët në Teurat. Dhe pastaj thotë wa mathaluhum fil injili, dhe gjithashtu shembulli i tyre në injil që është dhënë për sahabët është ke zer'in akhraja shat'ahu fa azarahu fastaghlaza fastawa ala suqihi, është dhënë si një bim ose një pem që del mbin dhe pastaj përforcohet dhe shtrëngohet, drejtohet në trungun e saj, yu'jibu az-zurra'a, edhe që atëre ju pëlqen atyre punuesve të tokës, li yaghidha bihimul kuffar, do të thonë që dhe kundër tyre kanë urrejtje dhe mlef mosbesimtarët. Pra kështu është folur në Teurat dhe në Injil për sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Atëherë padyshim se për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam edhe më shumë. Dhe një prej këtyre që e ka gjetur vet Abdullah ibn Amr ibn al-As, radhiyallahu anhuma, i cili është, do thot, prej një prej sahabeve më të mëdhenj, dhe prej dietarëve të sahabeve, dhe ka studiu pastaj Teuratin, edhe ka thonë se është përshkruar në Teurat me disa cilësi që janë përmendur në Kur'an për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Do të thonë diçka prej atyre është përmendur në Kur'an, diçka është përmendur në tjetër aspekt, do të thotë në Teurat. Ka thonë ja e juhen nëbiju, inna arselnake shahidan, wa mubeshiran wa nedhira, o pengamer, ne të kemi dërguar si dëshmitar, më thonë dëshmitar, udheqës i umetit, dëshmitar dëshmues për umetin, edhe dëshmues për pengamer tjerë. Më thonë që Muhammedi sallallahu alaihi wasallam dëshmon për umetin e ti, se e ka qunë ven mesajin edhe i ka thirur në udhëzime kështu me radhë, dhe dëshmon ai dhe dëshmon umeti i tij se pejgamber tjerë gjithashtu e kanë çuar në vend mesazhin. Pra është dëshmitar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për ne dhe është dëshmitar për pejgamber të tjerë. Dhe ka thënë wa mubashiran wa nadhira, edhe përgëzues dhe paralajmërues. Do të thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është ai që përgëzon
për ata që veprojnë mirë, për ata që besojnë dhe e kanë besimin e sakt dhe e kanë pastruar të uhidin, bëjnë veprat mira, i përgëzon për shpërblime të shumta dhe për knatësin e Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe i paralajmëron ata që bëjnë keq, që e kundërshtojnë mesazhin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e refuzojnë dhe dhe më thënë ata që bëjnë mëkate, i kundërshtojnë urdhrat, i paralajmëron për dënimin e Allahut dhe për zemrimin e Allahut subhanahu wa ta'ala. Edhe ky është pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është udhëheqësi dhe shembulltyra e umetit. Dhe umeti, secili musliman, do të thënë duhet ta pasojë secilën gjurmë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe secili musliman e ka për detyrë, do të thënë, të përfitoj prej këtyre cilësive. Do thotë të jetë që thret për në rrugën e Allahut dhe që thret me përgëzim dhe paralajmërim. Më thënë duke i gëzuar njerëzit për shpërblimet edhe duke i paralajmëruar për dënimin që pret nëse nuk i zbatojnë urdhrat. Dhe tjetra cilësi ka thonë wahirza lil ummiyin, edhe si mbrojtje për ummiyin. Për ummiyin, do të thënë janë për qëllim populli arab të të cilët ka ardhur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që kuptimi është, do të thënë nëse përkthejmë me fjalën analfabet, është për qëllim ata të cilët nuk kanë pasur libër, do të thënë fenë e tyre nuk e kanë bazuar në libër. Kurse e kundërta e këtij kuptimi është ahlul kitab, do të thënë ata që kanë libër, që kanë qenë në atë kohë sifutët dhe të krishterët. Kurse arabët e kanë ndjekur, do të thënë fenë e Ibrahimit alayhi salatu wassalam, por nuk kanë pasur libër që e kanë lexuar prej Ibrahimit alayhi salam ose prej ndonjë pejgamberi tjetër. Megjithatë, do thotë kanë qenë si pasues të asaj feje, mirëpo të shtrembruar. Prandaj ka thënë në fund, do thënë Allahu do ta drejtoj fenë e shtrembruar. Pra kanë ndjek edhe arabët kanë ndjekur fenë e Ibrahimit alayhi salam, por të shtrembruar, jo si e ka pas Ibrahimi alayhi salam. Edhe çifutët e kanë ndjek fenë e Musait alayhi salam, por të shtrembruar dhe jo si e ka sjell Musa alayhi salam, gjithashtu edhe krishterët jo si e ka sjell Isa alayhi salatu wassalam. Do të thënë dhe për këto ka ardhur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që me lejen Allahut ta drejtoj. Dhe i ka thënë Allahu pejgamberit sallallahu alaihi wasallam anta abdi wa rasuli samaituka al-mutawakkil. Do të thënë ti je robi im dhe i dërguari im, unë të quajta mutawakkil. Kurse fjala mutawakkil do të thonë mbështetur në Allahun, që ka tawakkul. Dhe tawakkul do thotë që njeriu ta lër çështjen e tij në dorën e Allahut subhanahu wa ta'ala. Duke ditur se çdo gjë është në dorën e Allahut. Do të thonë ta mbështet zemrën plotësisht tek Allahu, pa u brengosur për asnjë çështje, duke ditur se çdo çështje është në dorën e Allahut subhanahu wa ta'ala. Si ka thënë Allahu në Kur'an, "Wama min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha." Do të thonë secila gjallësi që është në tokë, Allahu e ka përsipër furnizimin e saj. Dhe ky tawakkul nuk do të thotë që njeriu t'i lër shkaqet, përkundrazi tawakkul do të thonë që njeriu t'i bëj shkaqet dhe mos mbështetet te shkaqet. Ai njeriu që i lër shkaqet, siç kanë përmendur, pra ka thënë Hafidh ibn Hajar se një grup i sufive kanë thënë që tawakkul është kur njeriu ka thënë la yastahiqu isma at-tawakkul illa man la yukhalitu qalbuhu khawfu ghayrillah. Kan thënë pra nuk quhet, nuk e meriton emrin e tawakkulit askush përveç atij që në zemrën e tij nuk ka frikë nga askush tjetër përveç se prej Allahut. Edhe thot madje edhe nëse e sulmon luani nuk shqetësohet ai njeri që ka të vëkull, të më thënë, kjo është mendimi i sufive, dhe nuk mundohet për fitimin e rizkut, sepse Allahu ja ka siguruar, nuk hecë, të më thënë, për të gjetur furnizimin, sepse Allahu ja ka siguruar. Mirë, po kjo fjalë nuk është të vërtet, dhe kjo kuptim nuk është kuptimi i sakt i të vëkullit, sepse në këtë rast, të më thënë, njeri ju do të mbështetet të dikush tjetër,
Më thëmë pretë që t'ja sillin njerëzit tjerë rizkun. Edhe këtë e bajnë ata, do më thëmë ata që e quajnë veten asket, edhe pre atyre që thonë se janë musliman edhe pre feve tjera, pretendojnë se i mbështeten Allahut, mirë po, i kullojnë sytë të njerëzit, do më thëmë që t'ju japin, do më thëmë prej furnizimit. Edhe kjo është braktisje mbështetjes tek Allahu, edhe mbështetje të njerëzit. Edhe nga ana tjetër ka ekstremi tjetër, të cilët mbështeten vetëm të shkaqet, edhe nuk kanë pra mbështetje të zemrës të Allahu subhanahu wa ta'ala. Kurse, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ne ka treguar në mënyrën më të mirë se si është tawakkul, si është mbështetja në Allahun, edhe ka urdhruar për bërjen e shkaqeve, edhe ka thonë, inna Allahe gjaale rizki tahte dhilli rumhi, dhe më thënë Allahu ma ka caktuar rizkun në nëhijen e shigjetës, ose në nëhijen e shtizës. Po ashtu, ka thonë për nga meri sallallahu alaihi wasallam, lau të wekkelt, wa lau të wekkeltu me Allahi haqqat të wekkul, ose haqqat të wekkulihi, le razakakum kema i rëzukut tajr. Pra nëse, si kur të ishit mbështetur tek Allahu me mbështetje të vërtet, do t'ju kishte furnizuar si që furnizon shpesët, të ruhu, të gdu khimasën vë të ruhu bitanën, të thët, të cilat dalin mëngjes të uritura dhe kthehen mbrëmje të ngopura. Dhe më thënë, pra mbështetja e shpesëve, ka treguar është në këtë mënyrë që dalin edhe kthehen, hecin, dhe më thënë, dhe qarkullojnë për gjetjen e furnizimit të Allahut të lartësuar. Dhe sahabët kanë qenë që kanë punu, edhe kanë kërku rizkun, furnizimin, dhe ata janë në udhëzimin më të mirë dhe në kuptimin më të sakt të fjalëve të Allahut dhe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe gjithashtu ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, afdalu ma akala ar-rajulu min kasbihi. Do të thonë më e mira që ha njeriu, më e mira që ha njeriu është prej fitimit vet. Dhe ka thënë wa kana Dawud ya'kulu min kasbihi. Dhe Dawudi alayhis salam ka ngran prej fitimit të duarve të veta. Vet ka punu pejgamberi Allahu Dawudi alayhi salatu wassalam. Për cilin ka thënë Allahu wa 'allamnahu san'ata labusin lakum li tuhsinakum min ba'sikum. Do të thonë ja mësuam Dawudit prodhimin e një veshje që ju mbron prej armëve, do të thonë prej fuqisë armëve të njëri tjetrit. Po ashtu ka thënë Allahu khudhu hidrakum, do të thonë bani kujdes, mbrohuni pra për luftë, bëjni shkaqet për mbrojtje, shkaqet e fitimit. Disa prej njerëzve thonë si ta kërkojmë atë që nuk e dim ku është. Do të thonë risku është caktimi i Allahut, edhe njeriu nuk e di se ku është ai risku. Kjo është e vërtet. Edhe thonë si me kërku atë që nuk e dim se ku është. Përgjigja është se Allahu na ka urdhruar për bërjen e shkaqeve. Allahu na ka urdhruar që t'i bëjmë shkaqet, dhe na ka urdhruar që mos t'i mbështetemi shkaqeve, po të mbështetemi te Allahu subhanahu wa ta'ala. Pastaj, ai njeri që nuk ka, do më thënë, pasuri që i nevojitet, dhe ka njerës që varen për ti, fëmija dhe grua, kështu më radhë, ndoshta dhe prindrit e të tjerë, dhe të është e ka obligim që të punoj për ta, pra obligim ndaj Allahut subhanahu wa ta'ala. Pra ndaj, dhe të kjo është të vëkuli i sakt, që njeri u t'i bëj shkaqet me zel dhe me vendosmëri, me letësi, dhe me bindjet plot se rezultati dhe e mira vjen vetëm nga Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe kjo është emri i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, el mutawakkil, dhe më thënë i mbështeturi, i plot. Dhe ka thënë lejse bi fadhin, wala ghalidh, dhe më thënë nuk ka ashpërsi. Këto dy fjalë në gjuhën arabe, është fjala fadh, që përkëthem i ashpër ose i vrazht, është për qëllim në fjalë. Dhe më thënë nuk flet fjalë të ashpra, ose fjalë të vrazhta. Dhe më thënë është për vrazësin e fjalëve, nuk ka fjalë të vrazhta, dhe galidh, ose galidhul kalb,
Dhe më thonë, veprimet të vrazhta. Që, pra pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem me fjalët e tij ka qenë i butë dhe i mëshirshëm dhe afrues për njerëzit, dhe gjithashtu me veprat e tij, nuk ka bërë vepra që tregojnë ashpërsi ose vrazhësi të zemrës. Këto janë prej cilësive të pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem, që gjithashtu janë përmendur në Kur'an. Ka thënë, walau kunte fadhvan, dhe më thënë, sikur tishe me fjalë të ashpra, ghalidh al kalbi, dhe zemrën e vrazhë, dhe më thënë që tregohet me vepra të vrazhëta, lën faddu min haulik, do të ishin larguar prej teje. Por, dikush mund pyese për ajetin ku ka thënë Allahu subhanahu wa ta'ala, jahidil kuffara wal, ja juhen nëbiju, jahidil kuffara wal munafiqina, wa ghluv alejhim. Dhe më thënë, o, për nga merë, lufto kundër mosbesimtarve dhe munafikve dhe bëhu i vrazhë ndaj tyre. Çka është, do të thonë si bashkohen këto të dyja? Disa prej dietarëve kanë thënë se është për qëllim që natyra e pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem ose cilësitë natyrore që ja ka dhuruar Allahu është i ka këto, që nuk ka ashpërsi në fjalë ose vrazhësi në vepra. Kurse kjo që është në këtë ajet është urdhër që të përdore vrazësin, dhe më thënë, në luft, kunder mosbesimtarve. Disa kam thënë se është për qëllim, se është i but, pra nuk ka ashpërsi ndaj besimtarve, kurse ka ashpërsi dhe vrazësin ndaj mosbesimtarve. Po kjo nuk është shpjegim i sakt, i plot, nuk është plotësisht i sakt, sepse pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem ka qenë i but ndaj mosbesimtarve që i ka thirrur në islam. Edhe prandaj në këtë ajet ka thënë sikur të kishte qenë i vrazhët, do të ishin larguar, domethënë, prej teje, nuk do të ishin afru njerëzit. Që domethënë se ka qenë i but me fjalë, edhe me veprime, edhe ndaj mosbesimtarve. Dhe këtë shohim, do thotë, në jetën e tij në sirë, se si u ka falë atyre që i kanë bërë keq, edhe si i ka buzqeshur atyre që e kanë ofenduar kështu me radhë. Mirë po, është për qëllim të ky ajet ku është urdhri për vrazësi, domethënë për ata të cilët luftojnë. Për ata që vinë të luftojnë, për ata duhet patjetër vendosmëri. Prandaj unë e përktheva te ajeti se mos ta kesh kuptoj dikush, ku thot ashidda'u 'ala al-kuffari ruhama'u bainahum, domethënë për sahabët që janë të ashpër ndaj mosbesimtarëve dhe të mëshirshëm mes veti. Është për qëllim, domethënë, ashpërsi e vendosmërisë. Nuk janë të luhatshëm nëse takohen në luftë me atë që lufton. Domethënë me atë që sulmon, nuk janë dobët. Edhe mos më, do thotë kjo butësia e përhershme me secilin është dobësi. Edhe vrasësia e përhershme me secilin është çmenduri. Domethënë nuk ka vetëm një ilaç, duhet me secilin sipas pozitës edhe meritës. Domethënë ai për të cilin kërkohet butësia, nëse përdoret butësia ndaj tij, kjo është cilësi e lëvduar. Edhe dikun ku nevojitet ashpërsia dhe vrasësia, nëse përdoren, atëherë janë të lëvduara. Nëse lihet aty vrasësia, atëherë llogaritet njëri, domethënë që nuk është i mençur edhe nuk është ose është frikacak për shembull ose nuk di më i madh punë. Prandaj pra cilësia e pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem ka qenë cilësi e natyrës së tij, ka qenë që butësia, do të thënë ka qenë butësia, sjellja e mirë, fjalët e mira edhe veprat e mira. Nuk ka pas ashpërsi, as vrasësi, as në fjalë, as në vepra. Me besimtarët kuptohet, do të thënë shumë më shumë, por gjithashtu edhe me mos besimtarët, duke i thirrur. Kurse ata që kanë ardhur për ta luftuar, kanë gjetë vendosmëri edhe paluhatshmëri. Edhe kjo ka qenë gjithashtu cilësia e gjithë pejgamberëve. Asnjëri prej pejgamberëve nuk është friksuar prej mosbesimtarëve. Edhe do të thon janë përmendur se i kanë thonë besimtarët, mlidhuni ju të gjithë. I ka thonë pra kanë thonë pejgamberët, u kanë thonë mosbesimtarëve. Është përmendur për Nuhin alayhiselam, për Salihun, për Hudin. Do të thonë se kanë thënë mblidhuni ju të gjithë, edhe bashkë me ata të adhuruarit tuaj edhe sulmoni, do të thonë nëse keni fuqi. Pra nuk kanë qenë frikacak, por kanë qenë vendosur dhe trima.
Kjo është për qëllim ashpërsia, të më thënë, këtë kontekst. Dhe ka thonë, wela sahabin fil aswaq, do të thënë edhe nuk është që bërtet në përtregje. Pra nuk është që qarkullon në përtregje dhe e ngre zarin për të grind me njerëz për të bërtit, për kështu, do të thënë kjo nuk është cilësi e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Wala yadfa'u bis-sayyi'ati as-sayyi'a, walakin ya'fu wa yaghfir. Edhe nuk e kthen të keqen me të keqe, por fal. Fal edhe kjo, du më thënë këtë dy fjallë në gjuhën arabe, afu edhe gufran, ose jafu wa jaghfir, dhe thëtë kanë kuptimin e faljes, mirë po, si kuptimin jaghfir, sigur në shlyerjen e pasojave të keqes, du më thënë nuk mbejtet dhe një gjurëm, edhe afu, sigur me, si që themi në gjuhën tonë, me këthy faqe tre, dhe thëtë e mbyllë atë faqe ku ka qenë e keqja, nuk e kujton ko mas kohë, ta fala, mirë po e disë që kam ke bëtë, më thënë kjo nuk është prej cilësive të pejgamberit sallallahu aleyhi wa sallam. Edhe ka thënë, velen yaqbidahu Allahu ta'ala hatta yuqima bihi al-millat al-awja. Dhe Allahu nuk do ta marrë atë derisa ta drejtoj fenë e shtrembruar. Më thënë fenë e shtrembruar të Ibrahimit aleyhi salatu wa sallam, bi en yekulu la ilaha illallah. Dhe më thënë që derisa të thonë la ilaha illallah. Se kjo është feja që e ka sjellë Ibrahimi alayhi salatu wassalam dhe secili pejgamber, do të thonë që të thonë se nuk ka të adhuruar të drejtë përveç Allahut. Edhe për këtë ka dërguar Allahu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe nuk do të vdesë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam derisa të plotësohet kjo. Dhe kjo ka ndodhur. Do të thonë pasi është plotësuar feja dhe është përforcuar besimi, atëherë ka ardhur vdekja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E ka drejtu fejnë e Ibrahimit a.s. edhe fejnë e pengamerve të tjerë, do thot me sjelljen e të vërtejtës. Wa jeftahu biha a'junen umjen, wa adhanen summen, wa kuluben gulfen. Dhe më thanë dhe me të, me këtë fej, i kanë hapur sytë e vërbruar, veshët e shurduar dhe zemrat e kyqura. Pra këtu e ka sjell këtë hadith për këtë pjesë për çështjen e ashpërsisë edhe për çështjen e faljes. Pra kjo është me qenë njeriu i hapur me njerëzit, edhe me qenë komunikimi i mirë me njerëzit. Kjo është prej moraleve të Islamit, për cilat na ka mësuar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Nuk ka pas ashpërsi pa vend ose vrasësi të çmendurisë, por ka pasur butësi edhe sqarim, fjalë të mira dhe vendosmëri kundër mosbesimtarëve. Dhe nuk e ka kthyer të keqen me të keqe, por ka falur. Do të thonë kjo është prej cilësive për të cilat na orienton pra ky hadith. Në këtë hadith përfitojmë se lejohet për dietarin që të shikojë librat e mosbesimtarëve ose gjithashtu edhe librat e bidaxhive. Do të thonë pra Abdullah ibn Amr ibn al-As tham është prej dietarëve më të mëdhenj të sahabeve. Nuk është secili prej sahabeve nuk është marrë me librat e ehlul kitab. Do të thonë ka pas vetëm ata që kanë qenë të fuqishëm në dituri për Islamin. Edhe në këtë hadith gjithashtu përfitojmë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam përmendet në Teurat me disa prej cilësive që janë përmendur për ta në Kur'an. Hadithi i radhës në të njëjtën temë thot Imam Buhari, hadathana Muhammad ibn Ubaydillah. Ky është hadith i dobët. Mirë, këtu flet për sjelljen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me fëmijët. Ky hadith por është i dobët edhe ka disa fjalë jo të bukura. Prandaj të lexojmë vetëm versionin që është sahih, që është transmetuar në Sahihun e Buhariut dhe Sahihun e Muslimit. Është e ka përmendur këtu në fusnot. Normalisht gjatë leximit këtij libri ne i ka përzejmë hadithet që janë të dobta. Mirë po, me që e fillum këta. Ka thonë, pra është transmetuar në Sahihun e Buhariut dhe Sahihun e Muslimit, nga Ebu Hurejra radhiyallahu anhu, thot, isha me të dërguarin Allahut sallallahu aleyhi wasallam në treg, në një prej tregjeve të Medinës,
dhe ai u kthye pastaj nga tregu dhe shkova dhun pas tij dhe kur shkoi në shtëpi, domethënë, ose rrugës, ka thënë ku është Luka. Domethënë, kjo është një fjalë për gdhelse, për fëmijën, e ka pas për qëllim pra Hasanin, dëbirin e Aliut, radiallahu anhuma. Ka thënë, ud'u el Hasan ibn Ali, pra thire Hasanin birin e Aliut. Atëherë, thëtë, feqame el Hasan ibn Ali, jemshi, wa fi unuqihi sikhab, dhe më thënë edhe, ka ecur, ky fëmi, Hasan ibn Ali, dhe ka pasur diçka dvarur në qafë, edhe atëherë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam i ka bërë me dorë, edhe gjithashtu edhe Haseni, nipi pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, domethënë i ka përshëndetur me dorë. Edhe atëherë ka shkuar ka përqafuar pejgamberin sallallahu alejhi wasallam, edhe përmendet gjithashtu se ka hipur në mbi supë. Edhe ka thënë Allahumma inni uhibbu fa ahibbahu wa ahibba man yuhibbu. Allahu ne dua këtë, doje ti dhe doje atë që e do këtë. Dhe më thënë, pra kjo është dua për Hasan ibn Ali, radiallahu anhuma. Pra ndaj thot e Ebu Hurejra, radiallahu anhu, fëma kana ahadun ahabba ileje min al Hasan ibn Ali. E thot nuk kam dash njeri ma shumë se Hasan ibn Ali. Ba'de ma kale Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma kale. Dhe më thënë, pasi i tha këto fjalë për nga meri sallallahu alaihi wasallam. Dhe thot, ky hadith tregon për mësirën e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam dhe për sjelljen edhe me fëmijët, për mësirën ndaj fëmijëve, edhe sjelljen e mirë, edhe futjen e gëzimit, do të thonë zemrat e tyre. Pra në shumë ka në disa hadithe që pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka bënë një farë loje me fëmijët, do të thonë kur e ka taku Hasanin ose Husenin. Dhe më thënë që ti bëj të qeshin ose të gëzohen. Pastaj në hadithin tjetër, dhe në temën tjetër, ka thënë Imam Bukhari, rahimahullah, bab e të besum. Dhe më thënë, busqeshja. Pra temë që ka të bëj për busqeshjen. Ka thënë, haddëthëna Ali ibn Abdillah, kala haddëthëna Sufjan, an Ismail, an Qais. Kal, semi të gjerira një kul. Pra transmeton këtë Imam Bukhari, me zinxhirin e tij nga Xherir ibn Abdullah al-Bajali radiyallahu anhu. Thot ka thon pra Xheriri radiyallahu anhu, ma raani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mundu aslamtu illa tabassama fi wajhi. Pra çikur kam hyn islam, çdo herë kur m'ka pa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam më ka buzqeshur në fytyrë. Edhe ka thon i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam, yadkhulu min hadha al-bab rajulun min khairi dhi Yemen. Ka thon prej kësaj dere do të hyjë një njeri prej më të mirëve prej Yemenit. Prej ban, do të thon njeri prej njerëzve më të mirë prej banorëve të Yemenit. Ala wajhihi mashatu malakin fa dakhala Jarir. Edhe ka thon në fytyrën e tij duket sikur dhe më thënë ka prekjet me lajkeve. Edhe, pastaj, kure ka thënë këtë, ka hy Xheriri, radiallahu anhu. Mesha, dhe më thënë, kjo prekjet, dhe thëtë gjurë me qartë prej me lajkeve. Sepse Xheriri ibn Abdillah al-Bajali e kanë quajtur Jusufi i këti umeti. Dhe më thënë, ka qenë njeri shumë i bukur, edhe ka pranu islamin vitin e 9 të hijretit. Ka qenë në haxhin e lamtumirës, janë ullë njerëzit që da dëgjojnë për nga merin sallallahu alejhi wasallam në një prej ksilave në gjatë haxhit lamtumirës. Dhe po, pastaj ka thonë për nga merin sallallahu alejhi wasallam, kush më rahaton nga dhul khalasa, që ka qenë një idhull. Ka thonë, kush më rahaton? Pra për nga merin sallallahu alejhi wasallam ka shqetsu ekzistimi i shirkut. Edhe ka thonë, kush më rahaton nga dhul khalasa? Dhe është ngrit Xheriri ibn Abdullah radhiyallahu anhu me 150 kalorës nga fisi Ahmes, edhe kanë shku atje, e kanë thy atë idhullin, edhe e kanë vrarë që e kanë gjetur aty shërbetorin e idhullit.
Pastaj ka ardhur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka treguar dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka bërë dua shumë për ta, edhe për Ahmes. Më thënë e ka përsëritur duan 5 herë. Duan që është prej traditës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kur ka pas dhe një dua të rëndësishme e ka përsëritur 3 herë. Kurse për këtë rast, do të thënë për largimin e mbeturinave të shirkut, do të thënë ka është lutëve shumë më shumë. Ka thonë Aliu, radhiallahu anhu, Gjerir min ahlil bejt. Dhe më thonë, Gjeriri është antari familjes për nga meri sallallahu alaihi wasallam. Edhe është përmendur se Gjeriri ibn Abdillah ka qenë i gjatë, 6 kute, edhe kute ose parakrasë, i thonë. Pra, arabët e kanë përdorur këtë masën matëse parakrasë. Dhe më thonë që është kjo pjesë e krahut. Edhe, si thuhet edhe në anatomi, dhe më thonë, se çfarë masë matëse kanë Amerikanët edhe nga Britania, fitë, po, kam, i thonë ata. Arabët i kanë thonë parakra, mirë po anatomikisht, gjatësia e parakraut edhe gjatësia e komës janë barabarta të se cilin njëri. Dhe më thonë është e njajta. Pra fërsisht është një parakra, ose një fit, si i thonë ata, 30 cm e gjysëm. Edhe nëse shumëzojmë gjashtë, pra që ka qenë gjatësia e Xheririt, do të thonë 183 cm i bie, do të thotë është gjatësi që llogaritet, do të thonë shenjë bukurisë. Edhe gjithashtu për fytyrën, ka thënë pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem, është sigur me pas gjurmë të melaikeve. Do të thonë kjo është prej këtyre cilësive të Xheririt ibn Abdillah, mirëpo bukuria e jashtme nuk është peshoria kryesore, por vendosmëria e Xheririt që për pranimin e islamit edhe gjithashtu për të luftuar për islamin dhe për teuhidin. Prandaj, pra kur është kthy nga Dhulhalesa, ka thonë pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem, ka bërë këtë dua. Gjithashtu thot se Xheriri ka thonë, unë nuk mund të qëndroj mbi kalë. Dhe më thënë, ka pas vështirësi kalorimin, dhe e ka godit për nga meri sallallahu alaihi wasallam gjoks, dhe ka thënë, Allahumma thabbithu, wa ja'alhu hadiyan mahdiya. Dhe më thënë, Allah, përforcoje, pra bëje të qëndrueshëm, dhe bëje udhëzues të udhëzuar. Ka ndodhë, dhe thëtë, ky rast që, kur kanë ardhë për nga meri sallallahu alaihi wasallam me delegacionet, atëherë Xheriri është nuk ka shku me njëherë me njerëz tjerë, por është pastruar, ka vesh rroba më të mira për takimin e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam. Dhe kur ka ardhur, ka thonë, a mos më përmendi pejgamberi sallallahu alejhi wasallam? Dhe kanë thonë të përmendi në mënyrën më të mirë. Edhe kanë tregu se ka thonë, prej kësaj dere do të hyjë një njerëz që është prej njerëzve më të mirë të Jemenit, edhe që në fytyrën e tij ka një gjurmë të melaikeve. Pra, qëllimi është i buzqeshjes në këtë temë, se nuk është vetëm Xheriri, gjithashtu ka shumë prej sahabeve që kanë përmendur që çdo herë kur e kanë takuar pejgamberin sallallahu alejhi dhe sellem, çdo herë ka buzqeshur. Edhe kjo është moral i lartë, gjithashtu, duke pas parasysh se pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem ka pas gjendje të nga më të ndryshmet, do të thonë ka qenë i luftuar, ja kanë vrasë sahabët, i kanë vdekur të afërmit, nuk ka pas ushqim në shtëpinë e tij, etj. Do të thonë nuk ka qenë në ndonjë moment që kur i ka takuar njerëz tjerë që janë gëzuar me takimin e tij, më u tregu atyre, do të thonë vrasësi ose pikëllim ose diçka të tillë. Do të thonë gjithmonë ka buzqeshur për secilin. Dhe kanë thonë dietarë se buzqeshja është si hyrje në qeshje. Pra kanë thonë definicion, buzqeshja është relaksimi i fytyrës derisa të duken dhëmbët. Do të thonë duken pjesa e parë e dhëmbëve. Ose disa kanë thonë se janë tri shkallë. Do të thonë buzqeshje quhet ajo që nuk ka zë, që nuk e dëgjon zërin as vet personi as dikush tjetër. Qeshje dahik, i thuhet, asaj që e dëgjon njeriu veten, po nuk e dëgjon tjetër kush. Kurse, tjetër ka në gjuhën arabe, i thënë kahkaha,
do thot kur e dëgjon edhe tjetër kusht, do thon kur lëson za. Është za sigur fjala që është për që është në gjuhën arabe. Ka thënë Aisha radhiyallahu anha, asnjëherë nuk ja kam pa do thot qjellzën pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, do të thon nuk ka qeshur në atë mënyrë asnjëherë. Allahu mustan, do thon ka disa prej nesh që ka mundësi me pa lukthin atje brenda. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk ka qeshur, domethënë, këtë mënyrë, por qeshja, si përmendet, se ka qeshur, prandaj përmendet thotë ka qeshur sa i u duken dhëmballët. Domethënë se shumica e qeshjes ose buzëqeshjes kanë qenë që janë duk vetëm pjesa e parë e dhëmbëve. Kurse ndonjëherë më rrall, janë duk edhe dhëmbët më brenda, domethënë, kurse fyti nuk ka ndodhur që ti duket. Dhe nuk ka qeshur me zë. Edhe si që thamë të përshkrimi, nuk ka qenë që e kanë gritë zërin për të grindë me njerëzit për çështje dunjas, por e kanë gritur zërin në këshill, për shembull. Ajo që kjo tregon burri, edhe gjithashtu moral të lartë për ngritjen e zërit në këtë vend, kurse ngritjen e zërit në tregje dhe bërtitjen për çmimet edhe për grindje me njerëzit për vendin, mazure, nuk të azura, kështu më radhë. Nuk është prej cilësive të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pastaj në hadithin e radhës thot Imam Buhari, hadathana Ahmed ibn Isa qala hadathana Abdullah ibn Wahb qala akhbarana Amr ibn al-Harith anna Aban Nadir hadathahu an Sulaiman ibn Yasar an Aisha zawj an-nabi sallallahu alaihi wasallam qalat, pra transmetohet nga Sulaiman ibn Yasar, thot se Aisha gruaja pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka than: Ma ra'aytu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dahikan qattu hatta ara minhu lahawatihi. Do të thon ka than nuk e kam parë të dërguarin Allahu sallallahu alaihi wasallam të qesh asnjëherë sa që t'ia shoh qjellzën. Inna ma kana yatabassamu sallallahu alaihi wasallam, por zakonisht do të thon ka buzëqeshur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Wa kana idha ra'a ghayman e urihan, urifa fi wajhihi. Edhe, kur ka par vrentje, vransira, dhe më thonë, ose er, frym, atëher, është vërejtur në ftyrën e ti, dhe më thonë, është vërejtur, do thot, piklimi, dhe, ose frika, nga jo që është duke ardhur. Dhe, ka thonë, Aisha radhiallahu anha, ja Rasulallah, inna nase, idha ra'u l'gajma, ferihu, raja e njekune, fihi al-matar. Pra, o i dërguari Allahut, njerëzit kur i shohin rejt, vranësirën, gëzohen, sepse shpresojnë që do të ketë shi në to. Thot, wa arake idha ra'aytahu, urifat fi wajhika al-karaha. Dhe të shoh ty, që kur i shoh vranësirën, dëmë thënë, vrejt në ftyrë se, vrejt kjo urrejtja, dëmë thënë, mos dëshira. Ka thonë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ja Aisha, ma yu'minni en jekune fihi adhab, ka thonë, që kam siguron mua që në këto rej nuk ka dënim, do më thonë, ku e diun, ndoshta mund të ketë dënim në to, ka thonë, udhdi be kaumun bir rih, wa kad raa kaumun il adhabe, minhu, fe kalu, thotë, një popull është dënuar me erën, edhe, kur i kanë parë rejt, që e kanë sjellë dënimin, kanë thonë, hadha aridun mumtiruna. Kanë thonë kjo, po na vinë rejt, që do të na vinë shiu. Bëhet fjalë për popullin Ad, të cilët i ka fol, dhe i ka paralajmëruar Salihu, alaihi salatu wassalam, dhe i ka paralajmëruar, dhe më thonë, për dënimin e Allahut, dhe gjithashtu për këtë trimrin që e përmendëm, ata janë mbledhur, kanë qenë, shiko, populli Ad, ka qenë prej popullëve më të fuqishëm. Më thënë, ata janë që i kanë gdhend malet, i kanë gdhendur shkëmbin të mdhen, i kanë ba shtëpi. Dhe ata kanë thënë, men është dumin në kuë. Dhe më thënë, kush ka më shumë fuqishëm ne? Pra kanë mendu vetën se janë më të fuqishëm edhe se Zoti, Subhanehu ve Teala. Dhe kanë sfidu Salihun, dhe e kanë kërcu gjithashtu shumë. Për Salihun nuk është friksu, nuk është fshehur,
nuk ka thënë se po bëhet luftë atje larg të ikim ne, por ka qëndru dhe i ka thënë, prandaj kur ja kanë kërkuar argumentin, e kanë nxjerrë deven nga shkambi. Pastaj u ka thënë se Allahu i ka urdhëruar që ta lënë të lirë deven, mos e prek askush. Pastaj ata e kanë vrarë deven. Atëherë Salihu me trimrinë dhe vendosmërinë e tij u ka thënë, pritni 3 ditë. Do të thonë tani puna juaj është vetëm edhe 3 ditë keni jetë. Edhe ata prap kanë vazhduar tallën me Salihun. Pastaj kur i kanë parë, i kanë thënë, do të thonë po vinë në rrejt, nuk ka asgjë prej asaj që the ti. Hadha aridu mumtiruna. Prandaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pra ka qenë, si ka thënë Aisha radhiyallahu anha, morali i tij ka qenë Kurani. Pra Kurani, fjalët e Allahut nuk kanë qenë që i ka harru ose në gaflet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Por gjithmonë për çdo cilën situatë i ka pasur parasysh, e ka pasur parasysh atë që thon në Kur'an. Edhe nuk është bë rahat, do të thon, derisa ka fillu shiu me të vërtetë. Do të thon, sikur i ka pa rrejt çdo herë, derisa ka fillu shiu, nuk ka qenë i qetësuar. Prandaj umeti i tij duhet ta ndjekin pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, ta kenë parasysh sunetin e tij, edhe të marrin përfitim nga ato që ndodhin dhe argumentet që i dërgon Allahu subhanahu wa ta'ala. Pastaj në temën tjetër thot bab ad-dahik. Tema e qeshjes tani. Ka thënë hadathana Sulejman ibn Davud, Abu Rabi', قال حدثنا إسماعيل بن زكريا قال حدثنا أبو رجاء عن برد عن مكحول عن واثلة ابن الأسقع عن أبي هريرة رضي الله عنه قال رانغا أبو هريرة رضي الله عنه ترانسميتوت سكافان قال النبي صلى الله عليه وسلم أقل الضحك فإن كثرة الضحك تميت القلب برا باكسويا تشيشورن sepse qeshja e shumët të vdes zemrën. Dhe gjithashtu në hadithin tjetër, ka thënë haddethana Muhammed ibn Bashar, kala haddethana Ebu Bekrin il Hanafi, kala haddethana Abdul Hamid ibn Ja'far, an Ibrahim ibn Abdillah, an Ebi Hurajrat radhiallahu anhu, an i Nebi sallallahu aleyhi wasallam, kal, dhe më thënë, në këtë transmitim, thot, ka thënë për nga mëri sallallahu aleyhi wasallam, la tukthiru dhahik, fa inna kathrat ad-dahik tumitu al-qalb. Pra mos e teproni me të qeshur, sepse qeshja e shumt ta vdes zemrën. Edhe ky është një mësim dhe moral dhe edukat që na ka mësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe është largimi prej teprimit me të qeshur. Si tham edhe në aspektin e, më thon, intensitetit të qeshurës, po edhe shpestis, më thënë, qeshja nuk është haram, edhe është qështje e mirë dhe dobishme, mirë po me një sasi shumë të vogël. Nëse fillon njeriu me të pru në këtë aspekt, atëherë kjo bëhet shkak për vdekjen e zemrës. Dhe vdekja e zemrës është, më thënë, shkatrim për njeriu, atëherë nuk ndikohet nga këshilla, nuk e kupton argumentin. Do të thonë, kjo është qëllimi i vdekjes zemrës. Do të që njeriu nuk merr vesh atëherë nga feja Allahut edhe nga këshilla që i jepet ose argumenti që sillet. Mirë po, nuk do të thonë se çdo qeshje dhe qeshja e parë është haram, edhe nuk lejohet teprimi për ndaj njerëzve, sepse sahabët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam kanë qeshur, edhe ata janë njerëz me imanin më të fortë dhe me kuptimin më të thellë. Kanë qeshur, mirëpo i ka këshillu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam që mos e teprojnë. Dhe kjo sqarohet gjithashtu në hadithin tjetër, ka thënë Imam Buhari, haddathana Musa qal haddathana Rabi' ibn Muslim qala haddathana Muhammad ibn Ziyad an Abi Hurajra radhiyallahu anhu qal. Pra gjithashtu ky hadith nga Abu Hurajra radhiyallahu anhu thot,
خرج النبي صلى الله عليه وسلم على رهط من أصحابه يضحكون ويتحدثون. Pra ka kalu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pra një grupi të sahabeve të tij, të cilët kanë qenë duke folur dhe duke qesh. Do të thonë kanë fol. Dhe u ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Walladhi nafsi bi yadi, law ta'lamuna ma a'lam, la dhahiktum qalilan wa la bakaytum katiran." Ka thënë pashat në dorën e të cilit është shpirti im, sikur ta dinit atë që e di unë, do të kishit qeshur pak dhe do të kishit qartë shumë. Thot, thumë në sarafa, wa abkel kaum. Pastaj u largua për nga meri sallallahu alaihi wasallam, dhe i bari këta sahabe, dhe më thënë qajnë, fillun të qajnë. Thot, wa auha Allahu azza wa jalla ilaihi, ja Muhammed, lima të kannitu ibadi. Atëherë Allahu i ka shpadhur, o Muhammed, pse u ahum shpresën robërve të mi, shpresën në mëshirën e Allahut. Atëherë është këthy pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem dhe u ka thënë, ebshiru, wasaddidu, waqaribu. Dhe më thënë, përgëzoni dhe mundohuni, dhe më thënë, të bënit saktën, ose të përafërtën. Pra kjo është, kjo gjithashtu është mësim për pejgamberin sallallahu alejhi dhe sellem, një këshillë e shkurtë. Pra pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem ka thënë vetëm disa fjalë. I ka parë sahabët që kanë qenë duke fol, duke qesh, që do të thonë kjo është gjendje gafletit. Do të thonë ku njeriu e harron edhe e harron, do të thonë ta përmendë Allahun, edhe e harron çështjen e llogarisë, qëndrimit në ditën e gjykimit e kështu me radhë. Kurse kjo gjendje nuk i ka ardhur pejgamberit sallallahu alejhi wasallam. Mund ka qenë që gjithmonë e ka pasur ndërmend këtë çështje. Gjithmonë ka qenë që e ka përmendur Allahun subhanahu wa taala dhe e ka pasur parasysh gjithmonë qëndrimin e njerëzve para Allahut subhanahu wa taala për ta dhënë llogarinë. Edhe prandaj kur i ka parë në atë gjendje ka thonë ta kishit ditur ju atë që e di unë. Do më thënë, pra njerëzit nuk e kanë nivelin e dituris të parafërt me diturin e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam për gjendjet e ditës gjykimit edhe ose gjendjet dhe imcit e jetës në varë dhe jetës në xhennet dhe në xhehenem e kështu me radhë. Prandaj, pra do thëtë, nuk e kanë nivelin të parafërt me nivelin e diturisë pejgamberit sallallahu alejhi wasallam me një aspekt. Dhe gjithashtu dituria e njerëzve nuk është e pranishme gjithmonë si të pejgamberi sallallahu alejhi wasallam. Do të thonë njeriu harron edhe habitet edhe jepet pas gjërave të tjera. Prandaj ka thonë sikur ta dini atë që e di unë, pak do të kishit qeshur. Do të thonë shumë rrallë edhe shumë pak dhe shumë do të kishit qar. Edhe kjo i ka bër sahabët qajnë, janë ndikuar nga fjalët e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam edhe pse kanë qenë kaq të pakta. Mirë po, Allahu subhanahu wa ta'ala e ka korrigjuar këtë fjalë të pejgamberit sallallahu alejhi wasallam. Ose siç transmetohet se ka ardhur Xhibrili alayhi salatu wassalam dhe i ka thënë inna rabbaka yaqulu laka la tuqnit ose la tuqnit. Do të thonë Zoti yt thot mos u hum shpresën njerëzve në mëshirën e Allahut. Do thot pra mos që nuk ban mi fol vetëm në një drejtim njerëzve. Pra nuk lejohet mi fol vetëm për xhehenemin ose vetëm për dënimin ose vetëm për tekfirin, do të thënë vetëm për daljen prej Islamit, po gjithashtu duhet me pas baraspesh mes të dyjave. Pra me tregu edhe të mirën, edhe shpërblimin, edhe shpresën në mëshirën e Allahut, sepse humbja e shpresës prej mëshirës Allahut, është gjithashtu shkatrim edhe largim total prej adhurimit. Do të thënë që fëse njeriu nuk ka shpresë se Allahu ka mëshirë dhe do të mëshiroj, atëherë largohet krejtësisht prej dëshirës për të bëjë ibadet. Sepse secili njeriu e di se është i dobët. Njeriu ka dobësi të madhe edhe është shumë larg prej asaj që duhet të jetë, dhe sikur mos ishte mëshira e Allahut, domethënë, me të vërtetë është e kotë të mundohemi. Pra nuk ka mundësi njeriu as të mundohet. Mirë po kjo shpresa në mëshirën e Allahut është haku që e mban njeriu
të udhëzuar. Edhe frika gjithashtu, frika nga dënimi i Allahut, gjithashtu e mban njeriu, domethënë gjithmonë me baraspesh në rrugën e drejtë. Prandaj, pas këtij friksimi, u ka thënë pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem, "Ebsiru", domethënë tërgëzoni gjithashtu, se ka edhe ka të mira shumë, ka shpresë, ka mëshirë, domethënë të madhe Allahu ka falje të shumtë. Dhe u ka thënë "Wasaddidu wa qaribu". Domethënë saddidu, pra mundohuni gjithmonë ta qelloni të saktën. Po nëse nuk ke mundësi, atëherë sa më afër. Sa më afër të vërtetës, sepse njeriu nuk ka mundësi gjithmonë ta baje gjithmonë 100% ashtu si duhet. Sikur ai sigjetari, pra saddidu, kur e gjun sigjetën, normalisht se e synon pikën e mesit. Mirë po, nëse nuk mundet me qëllu pikën, nuk do më thanë me mu drejtu nga ana tjetër, po sa ma afer që ka mundësi. Në këtë mënyrë, duhet besimtarit jetë për me veprat e ti, pra gjithë mund të mundohet me qëllu pikën e mesit. Po nëse nuk e qëllon, atër sa ma afer që ka mundësi. Ashtë për qëllim, do më thanë me pastërtin e veprës, me rregullsin, përqendrimin, për shembull namaz, edhe në secilën vepër tjetër, për këto aspekte që kërkojnë luftë, se përndryshe me qëllu 100% veprën si e ka bërë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në formën e dukshme, ajo është e lehtë. Edhe secili e ka obligim që mos më bën ndryshe ibadetin përveç se ashtu si e ka bërë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Do të thonë nuk lejohet të falet njeriu përveç se si është falë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ta agjeroj përveç se si ka agjeruar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Edhe secilën vepër tjetër. Pra nuk do më thonë se ta bëj, pra unë nuk mundem me qëllu sakt 4 reqate, 3 reqate të i fakt. Pra nuk ka diska të atilë. Ka, mirë po, këtë devotshmërin, pastërtin e zemrës, përkushtimin e plot, do më thonë, nëse nuk e qëllon njeriu, duhet të mundohet sa ma afer, sa ma shumë, do më thonë që ka mundësi. Tjetër, edhe në këtë hadith të fundit, në temën që thot, idha aqbala, aqbala gjemiën, wa idha edbera, edbera gjemiën. Kjo prej sjelljes pejgamberit sallallahu alejhi wasallam ka qenë që kur është drejtuar komplet me gjithë trupin. Edhe kur është largu komplet. Dhe më thanë, nuk është vetëm këthimi kokës. Edhe kjo është prej sjelljeve më të larta, do të thënë kur do me bisedu me dikan, ose me dëgju dikan, pra me pas trupin të këthyrë në një anë, me këthy vetëm kokën pak, është mungesë e respektit për bashkë biseduesin. Kurse pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem, kur është drejtu dikujt, është drejtu komplet, me gjithë trupin. Do të thënë edhe kjo shprej, do të thënë pamja, nëse e sheh dikush nga larkë, e sheh se është njëri me dinjitet dhe me moral të lartë, edhe gjithashtu është respekt edhe zbutje të zemrës dhe afrim për bashkëbiseduesin. Dhe kur është kthy, gjithashtu, nuk e ka kthy vetëm kokën, sikur disa mendje lejtë, du më thënë që i bajnë disa veprime, po është kthy krejtësisht, është largu, du më thënë nuk ka mbet, du më thënë asë kreja sande, pra kjo është prej sjelljes për nga merit sallallahu alejhi dhe sellem. Në hadithin ka thënë Imam Bukhari, rahimahullah, haddethena Bishr ibn Muhammed, قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا أسامة ابن زيد قال أخبرني موسى ابن مسلم مولى ابنة قارض عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه ربما حدث عن النبي صلى الله عليه وسلم فيقول فترانسمتوت أبو هريرة رضي الله عنه سشبش kur ka transmetu hadith nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ka thon në fund, haddathanihi ahdabul shufrain, abjadul keshhain. Pra, këtë ma ka të reguar, me thon, aj, si me thon, shqip, të thët, qërpik gjati, dhe, dhe ai me likur të bardhë, se kështu, me këtë kuptim. Pra ka lëvdu bukurinë e pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem. Ka tregu për mallimin e sahabëve, pra kur kanë përmendur fjalët pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem, kanë thënë këtë ma ka tregu
pra më i bukuri që i ka pas prej cilësive të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ka qenë kështu që i ka pas qerpik të shpeshtë dhe të gjatë dhe likurën shumë të bardhë, do të thënë me bukuri të plotë, dhe është përmendur edhe në hadithe të tjera ose transmetime të tjera nga sahabët se do të thënë nuk kanë parë në mesin e njerëzve ashtu aq të bardhë, më aq me ngjyrë të shkëlqyer, do të thotë. Dhe ka thënë wa idha adbara adbara jami'an. Po përpara kësaj idha aqbala aqbala jami'an, do të thënë kur është drejtuar komplet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe kur e ka kthyr spinën ose kur është largu komplet, pra ka kthyr spinën. Lem tara aynun mithlehu wa lan tarahu. Do të thënë asnjë sy nuk ka pa si ai dhe as nuk do të shohë. Pra padyshim se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam bukuria e moralit të tij të lartë, do të thënë ka bërë që sahabët kanë dashuri të pakrahasueshme. Do të thënë nuk kanë ndarë ndonjë njerëz, as veten e vet nuk e kanë ndarë se i kanë ndarë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Por gjithashtu prej shenjave të pejgamberllokut është që Allahu e ka bërë të përsosur edhe në aspekt moralit, edhe në aspekt të pamjes. Do të thënë nuk ka pas mangësi në fizionominë e tij, ka qenë njeriu më i bukur, si ka thënë Hasan ibn Thabit radhiyallahu anhu, që ka qenë poet prej sahabëve, ka thënë wa ahsanu minka wa ahsana minka lam tara qattu ayni wa ajmala minka lam talid an-nisa'u. Pra më të bukur se ti nuk ka pa asnjëherë syrim dhe më të bukur se ti nuk kanë lindur gratë. Khuliqta mubarra'an min kulli 'aybin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. Ka thënë je krijuar i pastër nga çdo mangësi. Do të thënë flet për mangësitë të njerëzit edhe për përsosmërinë e njerëzit. Je krijuar, do të thënë sikur ti ishe krijuar si do vet. Do të thënë siç ka qejf secili njeri, pra ka qenë krijesa e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam e përsosur. Pasi Allahu subhanahu wa taala ka mbivlerësuar mbi të gjithë njerëzit me secilin aspekt, me bukurinë e pamjes, bukurinë e zërit, bukurinë e të folurit, bukurinë e moralit, bukurinë e fetaris dhe përulsis ndaj Allahut subhanahu wa ta'ala. Pra, kjo është edhe një prej moraleve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe sjelljeve të bukura që kur ka bisedu me dikan ose kur e ka dëgjuar dikan, i është kthy komplet. Dhe nëse ka ndodhë që zemru nga dikush ose është largu, dhe më thënë është kthy komplet gjithashtu prej ti dhe është largu prej ti. Ne lusim Allahun subhanahu wa ta'ala që na përmirësoj në secilin aspekt, na furnizoj dhe të na zbukuroj me moralet më të bukura, se nuk na furnizon me to askush posti, dhe të na i largoj moralet e këqija, se nuk na i largon ato askush posti. O Allah, na bëj të dobishme atë që na ke mësuar, na mëso atë që na bën dobi, dhe na shto diturin, na përmirësoj gjendjen tonë në tërësi dhe mos na lër të mbështetur në vetët tona asnjë çast. والله أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وصلى الله وسلم على عبده ورسوله نبينا محمد. تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحاً.